Ende po pritet që Ministria e Financave në regjistrin elektronik të publikojë ndryshimet dhe plotësimet për ligjin për lojrat e fatit. Se kur do të publikohet ende nuk dihet, por jo zyrtarisht nga atje na thanë se ende po e përpilojnë tekstin. Por nga paralajmërimi në ENR, ministria tashmë ka bërë të ditur se distanca objekteve të lojrave të fatit nga shkollat nuk do të jetë më shumë se gjysmë kilometri. Me qëllim mbrojtjen e të rinjëve nga veset e këqija për moshën e tyre, propozohet që objektet, pra pikat e pagesës ku organizojnë lojrat e fatit, të jenë 500 metra larg shkollave fillore dhe të mesme dhe institucioneve të arsimit të lartë, deri tek të cilat shkohet në rrugën më të shkurtër. Pikrisht lokacioni i kazinove dhe bastoreve është pika më e nxehtë e debatit. Ky paralajmërim nuk i ka kënaqur as ata që kundështojnë lojrat e fatit, e as ata që jetojnë me këtë punë. Xhemal Abdiu nga Lëvizja Antibixhos e sheh këtë propozim si të dëmshëm për qytetarin. Dikur kërkonin që distanca të jetë 3 km larg vendbanimeve, ndërsa tani kërkojnë mbylljen të këtyre objekteve deri në sjelljen e një ligji të mirëfillt. Për fat keq i thonë që edhe tash ekziston një ligj i cili bastoret edhe kazinot duhet të jenë larg objekteve arsimore 100 deri 150 metrashe, çka ndodh në vërtet. Ato bastore, ato kazino janë në vet oborët e atyre objekteve arsimore. Dhe fati i keq tjetër është që tash nuk flasim për distancë. Distanca është shumë e vogël, por edhe keqja më e madhe është shpërstia është shumë tjetër. Pasi në këtë propozim liç nuk janë objektet fetare dhe qendrat e qytetit. Asociacioni i bastorëve ka qendrim tjetër. Nga atje kanë paralajmëruar se distanca prej 500 metrave do të mbyllte pjesën më të madhe të objekteve të tyre. Znaçi zatvaranje, според нашите анализи, на повеќе од 98% од објектите, односно затворање на целата индустрија. Со ова директно се загрозува екзистенцијата на повеќе од 8000 семејства, односно повеќе од 8000 директно вработени во оваа индустрија ќе останат преку ног без работа. Едирисат прите че Министрија Финансаве то пропилој драфт лиѓин е ндрушуар, опозита шиптаре ташмо паралајмрон се до то пропозој лиѓ те ветин. Притом че да шофим цфар да шоферта, да таше шофим че ма тепер завенцеми емримеве конформ душимеве куштетуосе, кашто че ташне важдојм процесен е propozim ligjit për lojrat e fatit dhe besojmë që në momentin që do të vijë si i tillë do i japim edhe mediave dhe do dorëzojmë kuvend. Rexhepi tregon se edhe brenda koalicionit Asha Alternativa pjesa më e ndjeshme e debatit është distanca se ku dhe sa larg duhet të jenë objektet e lojrave të fatit nga zonat e banuara, ndërsa se çfarë do të vendoset mbetet për tu parë më tej.